veprat e autorëve, krimet e imagjinatës dhe mendjes së ndritur njerëzore, si libri, filmi, televizioni, radio e interneti e kanë lehtësuar jetën tonë. Andaj zyra për të drejtat e autorit mbetet e përkushtuar në avancimin dhe mbrojtjen juridike të këtyre të drejtave, duke krijuar një ambient ku krijuesit dhe novatorët inkurajohen e të drejtat e tyre mbrohen. Rëndësia e zbatimit të drejtës të autorit është themelore, për shkak se është edhe çështje që lidhet pak edhe me synimin shtetëror për inkuadrimin në familjen e shteteve të zhvilluara. Ne nuk mundemi kurrë të synojmë që të jemi pjesë e organizatës më të madhe evropiane, nëse e shpërfillim çështjen e autorëve, e cila është një pikë nevralgjike tyne, për shkak se nuk është Kosova treg i madh. Mirë po edhe nuk mundesh nëse e shpërfil atë ligj që të jesh për krah shteteve të zhvilluara. Në ditët e sodit me të drejtë mund të themi që konkurrueshmëria midis ndërmarrjeve matet më shumë përmes vlerësimit të pronësisë intelektuale apo aseteve të paprekshme sesa aseteve të prekshme. Mirë po ajo që ka ndërmarrjen e caktuar e vendos një hap më lart në raport me konsumatorin dhe ndërmarrjet e tjera konkurruese janë vetë produktet dhe shërbimet që ajo i ofron dhe risit apo avancimet që ato ndërmarrje i sjellin me ato produkte apo shërbime. Shfrytëzimi i plot i sistemit të pronësisë intelektuale ka për qëllim pikërisht këtë krijimin e ndërmarrjeve më të forta dhe më konkurruese në treg. Prandaj gjithë ndërmarrësit e rinj këshillohen që të vetëdijsohen dhe të kenë njohuri për përcaktimin apo identifikimin e të drejtave të pronësisë intelektuale dhe mbrojtjen e tyre prej fillimit të veprimtarisë së tyre. Dhe më e rëndësishmja që të e kuptojnë që mbrojtja e drejtave të pronësisë intelektuale përbën investim dhe jo shpenzim për ndërmarrjen e caktuar. Dogana e Kosovës gjithmonë ka qenë e përkushtuar për përmbushjen e obligimeve dhe detyrimeve të marrëveshjes së stabilizim asociimit, ku përveç fushave tjera, që përveç detyrimeve tjera në kuadër doganës, i shtohen obligime me këtë marrëveshje doganës edhe në fushën e të drejtave të pronës intelektuale, ku në kapitullin 7 të marrëveshjes se stabilizim asociimit kemi obligime dhe detyrime ku ne si dogan jemi përkushtuar që të përmbushim këto obligime, kemi harmonizuar ligjin për masa doganore, do të thotë brenda afatit që kërkohet në marrëveshje, si dhe vazhdimisht jemi të përkushtuar që të zbatojmë në mënyrë sa më të drejtë këtë legjislacion që të jemi në harmoni me praktikat më të mira të Bashkimit Evropian. Në bashkëpunim me projektin e Bashkimit Evropian mbështetja të drejtave të pronësisë intelektuale në Kosovë, jemi duke i rishikuar këto ligje për të harmonizuar me direktivat e reja të Bashkimit Evropian dhe nxjerrjen e një ligje të ri që quhet ligji për sekretet tregtare. Domethënë, ky është ligji i 6 që do ta kompleton infrastrukturën ligjore sa i përket pronës industriale në Kosovë. Qëllimi i rishikimit të këtyre ligje është harmonizimi me direktivat e Bashkimit Evropian në mënyrë që të përafrohemi me legjislaturën e BE-s dhe dharzoti edhe të antarësimit sa më shpejt të Kosovës në mekanizmat ndërkombëtar, siç është Organizata Botërore e Pronësisë Intelektuale, zyra për pronësi intelektuale, zyra evropiane e patentave e kështu me radhë.